mirëdita të gjithëve, faleminderit prokuror, faleminderit prokuror. Në kuadër të procedimit penal 121 të vitit 2021, prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë dhe Drejtoria për Hetimin e Krimit Kibernetik në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit është përfshirë në këto hetime në bazë të autorizimeve të prokurorisë posaçme, ku gjatë këtyre hetimeve janë aplikuar metoda speciale të hetimit. Nga veprimet hetimore të tyre është bërë i mundur identifikimi i plotë subjekteve të hetimit. Siç e theksoi dhe prokurori, me datë 25 tetor të vitit kaluar, është bërë i mundur identifikimi i subjektit kryesor dhe pas autorizimit të marrë për lejimin e ushtrimit të kontrollit të vendeve në bashkëpunim me njësinë së të krimit kibernetik në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit dhe partnerët e policisë italiane është ndërhyrë në këtë call center ku janë sekuestruar prova të rëndësishme për hetimin. Në vijim të këti procedimi, pas ekspertimit pajisjeve elektronike të sekuestruara, ka rezultuar edhe personat tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale, dhe si që tashmë e dini, me datën 26.7.2023, nga sektori i krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, nga drejtoria për hetimin e krimeve kibernetike në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, në drejtimin e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, në funksion edhe dendimit të gjykatës së shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar, janë ekzekutuar 9 mosha sigurie, nga të cilat 5 arrest në burg dhe 4 arrest shtëpie. Gjithashtu, vazhdojnë të ndiqen me mosha kërkimi edhe 5 subjektet të tjera. Për kryerjen e këtyre ekzekutimeve të masave të sigurisë nga Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Tiranë dhe me Drejtorinë Vendore të Policisë Tiranë janë angazhuar rreth 60 forca policie, 22 automjete. Është ushtruar kontroll në 12 banesa, ku gjatë kontrollit janë sekuestruar pajisje të ndryshme kompjuterike, telefona, laptop, USB dhe pajisje për prodhimin e Bitcoin-it, të cilat i kam kaluar për ekspertim kompjuterik në laboratorin pranë sektorit ekzaminimeve kompjuterike në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Në përfundim, dua të them që policia shtetit vazhdon të mbetet e vendosur për të përfshirë në të gjitha hetimet themelore që prokuroria posaçme ka dhe do të funksionojmë së bashku si një grup i vetëm kundër kriminalitetit në përgjithësi dhe kemi të organizuar në veçanti. Faleminderit shumë. Tash kemi pyetje po. Ju kanë bërë një operacion shterues dhe falësh, ku kuptohet se kemi zbërthyer një skenë. E gjithashtu se është ky grup ka mashtruar, duke përfituar një shumë detale për 4.700.000 euro. Domanda për voi, signora Cucci, qual è il disegno appunto del riciclaggio, dove sono stati riciclati questi soldi in Albania? La domanda riguarda anche le altre indagini dove lei ha dichiarato che attraverso i call center i cittadini europei sono stati truffati dai gruppi criminali albanesi. Si c'è canzone edhe në herë të tjera, por edhe në këtë hetim ajo që është specifike është që parat mund të gjurmohen deri në një farë vendi dhe më pas këto kthehen, transferohen në llogari të papërcaktuara në kriptomoneda, kryesisht në vendet e Evropës, pra Lituani, Letoni, në një pjesë të Evropës perëndimore, të cilat, më fal, Letonia në lindje, pra dhe janë të pagjurmueshme për sa i përket në momentin që këto transferohen në Bitcoina. Ajo që është bërë mundur kuptohet sepse është një hetim i përbashkët dhe këtë pjesë më detaje më të
më konkrete mund t'i japë Zoti Rozato, është pjesa që nuk bëhet e mundur të përcaktohet pas konvertimit të monedave në Bitcoin, nuk bëhet e mundur të gjenden këto fonde. Kemi dështuar, kjo është dështu. Voi avete fallito allora. Këto para, parat janë të shtetasve të huaj europian. Kur janë pastruar, unë po them që ne nuk është bërë e mundur në hetim, ka hetime që munden dhe nuk mundet. Kuptohet, janë është faktori transnacional, ja bëhen fjalë për shtetet të tjera, nuk bëhet fjalë për Shqipërinë. Pra, parat nuk kanë qenë asnjëherë në Shqipëri, kanë qenë në Itali, nga Italia kanë shkuar në vende të ndryshme dhe janë konvertuar më pas në Bitcoin. Kjo është ajo që unë po them. Këtu është domanda nga i kolegi italiani. Avete ritracciato lo schema del riciclaggio di tali soldi? Allora, lo schema non è stato ricostruito completamente. Schema nuk e kemi rindurtuar dot tërësisht. Però abbiamo la certezza che un cittadino albanese è indagato da un'altra autorità giudiziaria per riciclaggio. Po hetohet nga një autoritet tjetër. E noi pensiamo che sia coinvolto in questa vicenda. Le indagini sono ancora in corso. Ne mendojmë se ky person është i përfshirë në këtë ngjarje. Hetimet janë akoma në vazhdim. Thjesht, jo, një sekundë edhe një... Vengono riciclati in Albania questi soldi in sapore di delizia o... Allora, sicuramente per logica qualcosa torna in Albania perché queste persone non lavoravano gratis. Me siguri, me logik, një pjesë këtyre mund të futi në Shqipëri, sepse ta persona sigurisht nuk punonin gratis. Ecco, sicuramente una parte ritornava in Albania per logica. Sappiamo che le indagini sono tuttora in corso per la ricostruzione del quadro del riciclaggio. Sigurisht, me logik, një pjesë futi, mund të futi edhe në Shqipëri. Po ajo që dimë është që hetimet janë akoma në fazë... Ma sono accertamenti molto difficili. Po janë hetime shumë të vështira. Perché la criptomoneta, la criptovaluta è proprio uno strumento spessissimo utilizzato per finalità di occultamento dei proventi illeciti. Se criptomoneta spesh përdoret për fshehjen e të ardhurave nga aktivitetet e jashtëligjshme, është natyra e tillë. Atëherë në vijim të asaj që jo në rastin konkret, jo në këtë procedim, por në dy procedime të tjera nga ana e SPAK-ut, po për rastet e call centerave, janë sekuestruar numër mjaft i madh pasurish, të cilat ne i kemi thënë edhe në komunikimet me median, pra nuk është një faktor që nga ana jon neglizhohet. Pra, edhe në rastin konkret të disa kolegëve, është hetimet janë duke u zhvilluar, ne nuk është se kemi përfunduar të pamë, po hetojmë edhe për personat të tjerë. Por, deri në këtë moment, kjo është situata përsa i përket sekuestrimeve dhe... Por në rastet të tjera, ne kemi pronat të cilat, ne mendojmë që janë paraqë të cilat mund të kanë ardhur nga kjo vrimëzari kriminal. Po, pasurit paluajtshme, llogari bankare, i kemi dhënë në komunikatat të tjera, të shimë konkretisht nuk mund të themë në komunikatat. Non dico nulla di nuovo se dico che tutti i nostri dati personali vengono venduti normalmente dalle grandi compagnie. Nuk po them asgjë të re nëse të konfirmoj që të gjitha dhënat tona personale shiten nga kompanitë të mëdha. Cedo la parola alla dottoressa Fagone che è specializzata in particolare nel traffico dei dati. Buongiorno a tutti, io sono il dirigente del Centro Operativo per la Sicurezza Cibernetica del Friuli Venezia Giulia. Jam drejtoresha e qendrës operative për sigurinë kibernetike në Friuli Venezia Giulia. Quindi in riferimento ovviamente adesso alla domanda specifica che mi è stata fatta. Noi abbiamo acquisito una molteplicità di dati che sono stati praticamente ottenuti dal sequestro, dai vari sequestri effettuati il 25 ottobre 2022.
di vari supporti informatici, parliamo di telefoni cellulari, oltre che di PC, in particolar modo i personal computer del call center. Ne kemi një numër të madh të dhënës, të cilët kemi marrë pikërisht nga sekuestrimi i shumë pajisjeve elektronike nga kompjuter, nga celular, në këto call center. Poi përgjigjem pyetjes më parë. Quindi l'acquisizione di questi dati e la successiva analisi che è stata svolta ha permesso di accertare che in ogni postazione presente all'interno del call center c'era proprio scaricato un software che si chiama Anydesk, che praticamente consente poi, una volta a sua volta scaricato sul computer della vittima, di controllare tutti i dati del computer della vittima. Tant'è vero, abbiamo trovato anche un database con praticamente il profilo di ogni singola vittima, con caratteristiche praticamente professionali e soprattutto personali della vittima, quindi quelle che potevano essere le sue debolezze, la professione. Atëherë ne në këto call center, në këto computer këtyre call centrave të cilët i kemi sekuestruar, kemi gjetur dhe një software të veçantë, kemi skemave të software? Anydesk. Që quhet Anydesk. Dhe ky Anydesk bën të mundur që në kompjuterin e viktimave të marrit çdo të lloj të dhëne nga i kompjuter, nga celularët apo nga laptopët. Ma djetë çdo gjë, të dhënë personale, dopsit e tyre, jetën e tyre personale e gjitha dhe këshumë e rarë. Foto personali, fotografie personali gjithashtu, quindi informazioni assolutamente strettamente personali che poi venivano sfruttate quindi per poter plagiare ancora di più la vittima e cercare di convincerla ad investire ulteriori soldi. Fotografie personali të dhëna shumë private personale të cilat shërbenin pastaj për ta bindur viktimën që të dorëzoi dhe të fillonte të bashkëpunonte me ta në këtë aktivitet paligj. Ovviamente, come diceva prima il procuratore, i nostri dati purtroppo ormai sono in internet a 360 gradi, quindi non c'è un discorso di confine nazionale, nel momento in cui sono nella rete internet dove sono praticamente accessibili a livello globale. Si sono dei procuratori, per fatkeqësisht të dhënat tona tani janë të gjitha në internet, 360 gradi, dhe jo, duke qenë të tilla, kufit kombëtar tani nuk kanë më vlerë, ato janë bërë të dhëna ndërkombëtare që kushdo mund të ketë akses tek to. Poi aggiungo un'altra cosa per rispondere alla domanda del giornalista. In Italia veniamo bombardati da questo genere di telefonate. Sono telefonate che arrivano indistintamente a tutta la popolazione e sono telefonate spesso registrate che invitano a investire nel trader online oppure ad acquistare azioni Amazon e chiaramente poi l'avidità delle persone, il desiderio di guadagnare qualcosa sui propri risparmi in un periodo in cui non ci sono interessi in banca, fa poi il gioco dell'organizzazione criminale. Shkojnë të gjithë popullsisë italiane pa përjashtim dhe janë telefonata që përpiqen të mbushin mendjen për të marrë trader online, për të investuar në Amazon e kështu me radhë dhe pastaj ajo etja për pasuri, gryksia e njerëzve bën të veten që të fillojë bashkëpunimi midis personave dhe këtyre organizatave kriminale. Tërë një pyetje kam unë, dhe tonë që nuk ka ju folët për 9 masat e ekzekutuara, ku 5 në arrest në parlato di 9 misure cautelare, 5 in carcere e 4 ai domiciliari. Quali sono i nominativi delle persone arrestate? Qual è stato il loro ruolo? Nuk jemi në këtë operacion. Kjo operacion ka të bëjë me call centrat, nuk është... Non siamo in questo operacion, mi chiede chi edhe qua si tratta di call center. Temë dhe sotë në basë konferenze do ju jepet në nëzdozbe dal direttore generale della polizia locale. Po. Ju falenderojmë atëherë për praninë tuaj në këtë komunikim. Faleminderit.